këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Ekzistojnë tre fjalë magjike: beta-karoten, likopen dhe vitamin C, treshja magjike antioksidantëve. Dy të parët veprojnë si mburoj kundër plakjes së parakoshme të lëkurës, si pasoj rrezeve ultraviolet. Likopeni gjendet në sasi të mëdha tek pjepri dhe tek domatja. Ngjyra e kuqe së cilës varet nga kjo substancë, që merret në sasi më të mëdha, sidomos nëse kokrat janë të pjekura. Përveç se është një antioksidues shumë i fuqishëm, likopeni rrit sasinë e kolesterolit të mirë dhe redukton trigliceridet, përgjegjëse për ngushtimin e venave dhe arterieve. Beta-karoteni, me të cilin janë të pasur karotat, kunguj, speca djegës, vepron kundër radikaleve të lira dhe është thelbësor përse përket syve. Vitamina C, si pas kërkimeve, gratë që konsumojnë më shumë kanë 11% më pak rudha, ndihmon në rritjen e prodhimit të kolagenit dhe lufton radikalet e lira. Për më tepër, bioflavonoidet favorizojnë rigjenerimin e lëkurës. E çfarë të thuash tjetër? Rroft sallata me kivi, lule shtrydhe dhe portokall. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.